E ndërpresim pasi do shkojmë drejt për së drejti me zotin Ali Beaj, ka një komunikim me gazetarët nga kryesia e kuvendit. Kam përshtypjen që do duhet nisur me këmbën e mbarë, e cila është këmba e mbarë, duke respektuar kushtetutën. Duke respektuar kushtetutën dhe sigurisht atë që ka qenë tradita deri tanishme e zgjedhjes presidentit, e cila nuk ka qenë gjithmonë e lavdishme. E pra, për këtë arsye, unë besoj që kushdo me një ngjarje kaq të madhe, siç është zgjedhja e kreut të shtetit, e presidentit të shqiptarëve, e kjo është e rëndësishme për të kuptuar, procesi do duhet të jetë transparent, procesi do duhet gjithëpërfshirës, procesi do duhet të jetë në sytë e shqiptarëve. Ky do duhet të jetë frymëzimi, ky do të jetë qasja dhe qëndrimi. Për këtë arsye, kam përshtypjen që të gjithë e dim se cila është procedura e zgjedhjes presidentit. Më duhet ta them në fakt që të gjithë e dim që në raundin e 4, 8, 5 e zgjidhet me votat e majorancës. Kjo nuk do duhet përdorur, për të qenë sinqert, me kushtetutën dhe me gjitha me shqiptarët, nuk do duhet përdorur si një mjet për ta futur në zarf dhe pasandaj pjesa tjetër thjesht e vetëm zgjidhi zarfin. Kjo e bën groteske, e bën jo serioze dhe nuk është gjë tjetër vetë se ai se cili është qëndrimi real themi i majorancës në zgjedhjen e presidentit të shqiptarëve. Kjo pra është, kjo është e rëndësishme. Do t'ua them edhe këtë. Pra kjo është e rëndësishme për ta kuptuar gjithë secili. Tjetra që më pyesni, e kam thënë, besoj është e qartë, do të jetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i cili do të mbajë qëndrimin e vet për gjithçka mbi procesin, mbi produktin, mbi kriteret edhe mbi gjithçka tjetër që lidhet me presidentin e Republikës. Po sigurisht tashmë është bër, po themi rutinë mbledhja e grupit parlamentar, ka thënë gjithmonë që do duhet ta vazhdojmë që kolegialiteti edhe në frym të asaj që thash pak më parë, që nuk është presidenti i deputetëve. Nguliteni në mendje këtë. Është president i shqiptarëve. E pra, kjo do duhet tjetë ajo që do duhet prevaloj mbi gjithçka. Këto do të bëjmë ne. Këto do të bëjë grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Me një diskutim të plot për gjithçka. Për qëndrimin që do të mbaj në gjithë të proces. Do të jetë zoti në gjithë zonja me cila do të pjesë e këti diskutimi sepse nuk mora për gjithë. Ne kemi grupin parlamentar Partisë Demokratike, janë grupe të tjera parlamentare. Absolutisht do të jetë grupi parlamentar yni ai i cili do të vendosë. Pasandaj, e para mbi qëndrimin dhe sigurisht edhe mbi procedurat dhe procesin e konsultimit. Faleminderit.